Exacto. Atere, kënë dhe Juli, do ju jap një lajm që do ndryshoj jetën tuaja për gjithmonë. Po si fillim mbushin ai gotuj se do jetë të tmerrësisht i madh si lajm. Do të vlet më pas të zim çfarë ti bën. Tani në sken po vjen. Po prit atë mua se do na bëj çfarë. Lare, lare, vdesim lajm, është bukur. Vdesim lajm. Tani në sken nga aeroporti Rinasit po vjen Ricardo Cocciante. Ju të dy keni detyrën të tregoni atit diçka nga shtëpia. Dhe pastaj ta ndjeni në për Shqipëri. Ricardo. Ricardo Cocciante. Mbyllni komunikimin. Ricardo Cocciante. E lo so. O fatto Italia tutto emigracion, lo so. Bravo, ci che mio vitalista. Benvenuto tu salvare il popolo albanese. Mirë se na erdhe. Ricardo, mirë se na erdhe Ricardo Cocciante. Po. Noi albanese, popolo povero. Noi invalida, invalida povero. Ciao pomo, ciao pomo. Penso, mo in pensione italiana se è 32 vjeç, do pensione. Ta kemi me pensione çepa. Mirë se erdhe. Lumshin komut. I lumshin krah ati avioni që tuli këtu. Okej, po ke mikrofon, mikrofon. Ne marrim intervistë. Signor Ricardo, io attor povero. Povero invalida. Ta vash. Attore povero invalida. Zoti Ricardo Cocciante. Mirë se erdhët në Shqipëri. Si benvenuto a tutte ne. Si ndjeni? Come c'è? Io non può restare fermo. Le mani sulle mani. Cavellini e malati. Perché lei. Maestro, mai ci pausa. Se tu vuoi fare. Io hai capito ogni canga hitet e veta da sci, c'ha per questo. Maestro, për derin tuaj, për këtë që, për derin tuaj, për i tuo anërë, kemi pregatitur një vale, vale e voticës. A, noi, a që vale? Abbiamo preparato una danzatrice, popolo, povero invalida. Lere, molto povero, dhe se bëhangi. Pensione! Lere, se bëhangi shpjeti me. Hajde musul, ke qenë ul gjithë ditën, hac. Sit se jam keq me italianistën. Si do të është dukur? Do të thonë, ke pensi për invalida povero? Ricardo, io penso che Albania è grande. Allora io vado in bagno. No, vado in bagno, vado in bagno. No. Maia! Maia! Io non so parlare fermo. Con le mani sulle mani, case libri che mani, io che mero te ne sani. E ka, shiko, po si afroshum se futet në rejze si wireless. E ka, se marvesh ola, pse sa heqi afron mikrofonin? Io non so. O pritë të qunë, se marvesh sa heqi kjo afron mikrofonin? Le mani sulle mani. Jo, problemi është që si që kësa e që atërë në këtëroni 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 këtëroni. Kapuca, jo nuk so. Të bërë e mërnere. E, ma, kapuca, kato, ne. Piano, ok. Ricardo. Ricardo. Ricardo, popolo noi, invalida povero. Pensione mërnë, mërnë mi pensione mërnë. Dijo, tashti, do të qojmë në një zakon shqiptar. Po. Që është lindja. Po. Po jo lindja në Subi. Fëmija jote pa duhet të lindë. Jamo in una usanza. Usanza, hajt. Albanese.
Sì, sì. Prendo un'acqua. Sono donne con corpo occupato. Ok, ok. Già, ah, sì, così. Chico, oh Riccardo. Ma dove è andato quello? È andato a fare la pipì. Chico, dono. Ma perché possiamo così? Nah, sì. Ehi, Riccardo, dono occupato, corpo invalida povero. Pensione per noi. Sì. Sì. Ciao tot, sto giù. Io non so restare fermo con le mani sulle mani. Dove cacci? Carini e palazzi, perché le ama. Colinto, Riccardo, mo sì. Ah sì, sì, posso. Posso, maestro. Posso? Sì, sì, posso, posso fare un scherzo? Fondicca, maestro, un scherzo, un scherzo. Se in esaca un scherzo? Sì. Può bagni, può bagni giù per te cescio. Ah, mir. Uno, due, tre. Dolita si è sposato, prove sul maestro. Allora, posso dire, posso dire due parole, bambino. Ciao, bambino. Io non so sparare tu, sulle mani, sulle mani. Vieni di tu palazzi, perché lì a Madonna. Maestro, maestro. Maestro, no. Bambino, Margherita. Maestro, adesso andiamo di cutieter. Dove? Vai, maestro. Maestro. Ma falta, ta bëni pyetje? No. Ti vetëm Margherita ti këndosh në një kat 4 stagjoni, no i shumë. No, Margherita e tono kërpudha. Ti dësh. Chico. Po popolo povero. Pensione invalida. Po popolo povero. Ha dici, maestro, un secondo per favore. Sì, per favore. Shap mu ku ta çojm këtë tash se harxova gjithë jo. Ta çojm në veri? Në veri? Të shikoj Rozafën. Sa? Una calaia. In tiene una calaia. Calamur so. Cala. Sì, sì. Calamur bu. Sì, sì. Cala, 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 cala. Calali spirit, si. No. Cala è madre. Cala, una calali. Una donna costruire muri. Una donna fute muri. Madonna, invalida povera. Invalida povera, pensione. Si to duket, maestro? Io non so restare fermo. Maestro, maestro, ti ci gandon Margherita. E shef atë që është mat makinën luksoze që bën 130.000 euro, që ka fut gishtin hund? Shef pra, ka mbon naftën mund Margarit ty? E kush e ka shpirt Margarit? Andiamo a vedere qualcosa